Nxori foton në krevat me Anën, Arjoni habit me deklaratën. Disa muaj më parë, Arjoni u përjashtua nga Përputhen pasi publikoi një foto me Anën në krevat. Ditën e sotme, ai ishte sërish pjesë e programit, ku thra troç që nuk është penduar për veprimin e tij. Jo, nuk jam penduar, tha Arjoni. Çdo gjë që kam kaluar dhe me femra të tjera më përpara, sot, nëse do i takoja rrugës, do i puthja në dy faqet, dhe ku diun, do i uroja gjithë të mirat. Unë nuk jam njëri që mbaj inate me njerëzit, shtoi ai. Disa persona e kërkojnë, nuk e meritojnë. Ky ka qenë mësim, sepse ka shumë femra që kanë atë lloj karakteri, tha Arjoni.